Për vojës tem po flas. Kam pas në nxënës vetëm nëse fëmia, unë nuk e pranoj në fëmijë vetëm që është i qetë, rrin klasën dëgjon, atëherë unë më punu dhe mundet më arrit. A në fëmijë për shembull që ka probleme pak më të mëdha që nuk mundet për Që shembull është hiperaktiv ose diçka ti po ka ma të mundur. fëmijën që nuk më dëgjon, ti thu këto ai punon në kokën e vet. A dhe më ato nuk na nuk jena Nuk mundesh psikologa me dhe nuk sfidu, mundem me e bëu qartë. diçka na drejtim shumë. A këta fëmijë që ndëgjojnë edhe kapin lapsin normal mirë, po pavarësisht çfarë problemi kanë, a janë disleksik apo janë me zhvillim të vëndshëm apo kanë ne propambetje diçka tjetër, me i kam një katër nxënësa, kështu edhe tet katërtit kanë arrit. Tashti këta nuk do të thotë që kanë Apo arrit, vrejet në ndryshim, po po mendoj vrejet edhe ndryshimi, në po. sfera tjera, jo... Se prindit kanë treguar që për shembull kanë kaluar në një shkollë më të lartë se çka janë kon. Se unë nuk e di shemat psikologjia ose ata psikologët ose ata logoped shematin Ajo aftësinë e fëmisë, a mo është vërejt ndryshimi që ata kanë arrit pak më shumë se që janë kon para kursit. Pra kursi kanë ndihmuar dhe atyve diçka logaritje, po. shumë e dobishme, jashtëzakonisht shumë e dobishme. Kam fëmijë që ka arrit shumë, nuk e di unë çfarë problemi ka për shembull bashkësakt, po kur ka ardhur konkret ndrysh edhe ka pas atë problemet e veta të mëdhaja. Po tashti elhamdullahu këtë ndrysh është i qetë, është i sjellshëm dhe po mëson shumë dhe këtë llogaritje bën pa gabime. Po ka që kum pas pak mame probleme që kanë mendu kështu në zhvillim, po dhe ata llogaritin vetëm abakus llogaritin, po kur është në pyetje me mendje është pak më problem. A me abakus llogaritin pa gabime dhe ata. Po Jo kuptojnë sigurisht që metodën, po. gradualisht aty në Po, sigurt që ashtu do duhet të atyne pak më pak ma shumë gjatë me kohë. shku, diri sa të arinë, s'kër këta tjertë. Po, e kom pa që pjë ndihmon edhe atyve shumë. Në shkollën cilën janë. Po ty personalisht, sa të ka ndihmu kursi abakusit? A ka nëjë minus mrena vetës që ke pasë dhe të ka bo plus? Se përmend edhe qëndrimin, testimet online që të kanë bo për me taj aplicencen, ndryqimin, i përmend edhe detaje para emisionit, që nashta në shikim të parë duken të vogla, po sigurisht ato i plotësojnë ato minusat mrena vetës që i kena dhe indirekt mundu, në bajnë të, nuk po thëmë përsosun se nuk është askush, po një personalitet nështë matë mirë. Po normal se çdo kurs që ndjek, çdo Është trajnim që diçka ndjek ai është personale, përfitim për po kam veten. qef që nesër me hap një kusht të abakusit për të rrituna, me pa, a kam nevoj me ardhe unë. Unë për veten matematika tash e kam dashur gjithmonë edhe po tani që shbëj llogaritje edhe unë të shpejta ashtu shumë, normal nuk kem kohë në atë shkollë.